Përpesdit me radhë, qindra spektator panëvlor programet e takimit kombëtar të estradave të Sarandës, Elbasanit, Peshkopis, Korçës dhe Vlorës. Takimin e estradave e hapi grupi i Vlorës. Krat, se e kini bërë këto kodra e male për të patur zili. Po qëfar nuk bën dora e njeriut mërë gjase di? Në tha partije që kodrat dhe male t'i bëjmë pjellore si fushat, ja të ki kemi. 720 hektar tokë të re kemi hapur. Dhe që të gjitha i kemi mbjellë me grur, me misër, me patate e të tjere të tjere. A të shkretët ne ore që u plakëm. Ta shti ish për të rojtur për 7 palqevi ore. Ta kisha mosh në rinis, e ta mirja këtë plakën time e ta gjezisha këtyre kodrave të jeshiluara. E po gati të fillojmë atëre. Ona erdhëm, erdhëm. E shikoni se çetini ka marrë plakën pas me poshtë. Drë, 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 drë. Po këtu pas kanë ardhur nga Korça e nga Elbasani, nga Sarënda e nga Peshkupia. Mi sardh bore mi, mi sardh. Atëre shok, gati të fillojmë shfaqje. Po si t'ja vëmë emrin, moj vajz? Emrin? Ha? Hala nga fshati. E të lumë të goja, moj kulumesha ime. Kështu dhe t'ja vëmë emrin? Debuton Estrada e Sarandës. Vajzën dhe po pres, të rëshpres, të rëshpres. I kam sjellur dhe unazën për të jes, për të jes, për të jes. O kërkoj që të më thuash në më do, në më do, në më do. Këtë zjarëti të më shuash thuajnë po, aman po, aman po. Qka më ba që vuën gjëtua me kuriz, me kuriz, me kuriz. Qoj e shpejte patologu, shpejte njës, shpejte njës, shpejte njës. Dek po kjo si të durohet që n'kam val, për spital, për spital. Vajza zdashka të të johet dhe me që djal, qfarë djal, qfarë djal. Kudi vajza qfarë thotë, është ere, është ere, është ere. Di babaji që është vota që të nje, që të nje, që të nje. Po së bëja spak me rakë, do azdo, do azdo, do azdo. Se ka foqë dhe da jakë, dëndëro, dëndëro, më përqa, ho! Vaje, unë e kam gjithë shoku ti. Dej, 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 ku e të me, ku e të me, ku? Parat, parat! A zhezhe maj, ku e të ke prap, ke prap tërma, tërma! Në sken, trupa e Peshkopis. Në nëmë për maj gruntin, pa, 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 e burqizate! Për të poshtë, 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 për
shtrator të dikmetëm të shku tërë matë e poshë, pa të thajrë për grushtan dhe nemën u bëhë kja me t'ju bëhë. Ush për të thirë i grushtë nemën, se si thirë vetë ti e me i rikë të rëfi. Ush më zhiberi ti thajrë i grushtë vetë nemën, sakë që nuk bëhë të e poshë. Pa prejtë, prejtë se e përëvë i thajrë nemën të sus një. Ue, mazlume! Mazlume, moj! E, shërdali, am duket mua të usdrip me i grue të rëtë të poshë. Mos, bre. Pa. Hik dalip se nxorëm nga punat shoqin e kryetarit kooperativ se na të mazlume e gjuin. Hik se nëm nëm. Jo, mos ikni, se na më dorini këtu për para gjithë popullit. Eu, kjo kam ledhë gjithë këtë undi. Tregoni, si u thrisni grave? Për na gratit thresim a gjegje, a neje, uaj taj, uaj na na a culvet. Pse mos do të binte burnia ju po të thirshit grave në emër? Pa i gruje nuk ka emër, mëj. Kjo është pas e emër. Po të është i për të pas e ka, gjonën, po ka në unë i zakoni. Po pikrish këtë dumë të zhdukim, zakoni të këqia. Ju në këtë luft do t'jep një kontributin të ajë qështë ashti. Po në që mënyrë? Dukon të i grave nemen. Po mirë më ishë, që mirë, se do t'i thrasim grave nemen. Vaj, sa dete! Vaj, sa fete! E, ta shirota, pi! Vale nga grupi Korçës. Në skenë e strada Elbasanit. Pas pritja ti për marri i hjerë arbu. Pritja ti për marri për shojmë i qikë të ullo. Aj. Po e mojte, po nuk keni bulit në krahe më i urume. I thes këtë shkretër. Po ti vetëm që bukën ke ngoja asë gjatë. Po në go marri e. Mirë së rinë. E mirë së erë. Si jo lame. E një pacha më jini, sa mëllë të pacha. Me gjithë edhe ato për i bani fusha. E bë, s'ka se si bëhet në ryshe mare lame. Edhe malet për i në nështrohen forse sojnë. Vetës për në nështrohen i gjumë lame. Po ke fjallin ti me bi. Po ja, pështë ke nga rëku grumë dhe s'ke nga rëku gomarë. Shumë e drejtë. Po i thashme, gjënë. Pjene më i thesin të avej nga gomarë. Jo, koqëte, se të avaj gjerë. Të me thanë ti pas e dalë borgjit. O, po i thashme. Ta me i të hëra, pori të shti. Po po flasë, me po flasë. Me po hishë po flasë, do flasë po. Me i të më lave, ku ndë gjokë tyne. Gjallëzimi, sulës dhe arritit që ngarku i ngratë tyne, ne kemi pregatit një këngë që do pjaknojnë në qfaqen e estradë. Ashtë shumë e bukur. Ndëgjoj edhe ti njërë dhe në atuit, për qenë atë? Ndëgjoj. Ka disa zakone, si në kohë nga të lasha, e përdorin gruan në punë por si kafsha. Unë e ti në kama, në kranë një të smizër, ti burna në domare, qëndroni ka parditur. Hec, maj, hec, lui kamet se u bavojnë pazari, nërë shufa e ndjerja ti gomari. Në mbledhjen në fshatit, ti burë u zotove, pse se mbajte fjallën, prapë më ngarkove. Pushojt të veqele, mos më banë lafe shome, po mi hype nervat, të shkepa në druhe. E hec, maj, hec, lui kamet se u bavojnë pazari, nërë shumë prendjerja ti gomari. Ush, ush. E, a të përqeu? Signore, fia. E, të përqeu të, a? E, pra, më që këtu. Që të mos pohe për dhe burit, gazi i qilë fshati, dhe në borë në ty të narkojnë veta i dherë dhe gomari. Shumë mirë e ke. Po pëse me në rime nuk janë gjohë fjallë më furit. Po t'ka lukë i kërë në gjithë rrugës. Do të njojtë, do të njojtë. Jemi, jemi. Po, madame.
Opa! Opa! Asta-i la mea. Haide, Igru. Haide, hibi cu mare, te-i sumune hiba feșis. Bicambat bani, într-o furie, furie de pâlea. Trecem ștoim, trei tășeli, jos încem în masa de gane. Pângătona, cânte hecurta partizane. Note mine cângătona, grote mine rezei tăcușe. Tăcangăs, tăcangăs partizane. Hețim, hețim de ne-marșoim. Șcrec meziar, orsini rupe iar. Takimi kombëtari e stradave tregoi se reflektimi i menjëhershëm i vendimeve të partisë në skenë i bën e stradat luftëtare për edukimin e revolucionar të punonjësve.